Kurrë s'e kom pa vetë, më pas thonë për para që i ki më marrë, kaq isha kap kaq e keq me ta. Dhe në sa po më rrinë mrena vitit me shit? 15, 20. Qa ty pare? Po, se kom ditë bile që e kemi këtë vend, e konë këtë thera. Kanë hi një 100.000, a? Mba, qysh, ma shumë. Ma shumë. Dhe veç i lëshoj lopë përpjetë edhe shkoj me këta një Me më thora, ka ardhë koha me gjithë. Që qaj veç, a 2 javë. Po. Së në merë nër 800 euro. Nër 5 nëse më nasja. Kila, a? Po. Dhe më thonë, ka 3.000 euro që aty një bik. Po, më Vaj, kanë, ti. Përshëndetje për krejt, sot jena në kodrat e fshatit Vranic, Vranic, po. edhe na taku me Bacin Rejq Përshëndetje, mirë se Shkëlgeci. keni ardhë. Bacin mirë Rejq se- qysh je? Mirë. Shishiri i mirë? Mirë, moj, që shtu se A? edhe tash në zetë. Kur të pash një herë thash më s'ka këty pi detit o bu. Ja, deti këtu e kam A? non stop. Qysh je? Mirë, Me shnet? mirë. Apo bën puna? Po, mirë. Kush do me punu, po, ka punë. Qa ka në këtë Vranic? Ka, veç bakti shumë s'ka. Po, a? Veç të që i ki, a? Tjerat janë edhe do ma dvëgjër, po ma më shumë unë jam këtu. Që soja ke nisë më mirë me bagëti, Që Bacin Rejq? 8 vjetë. Që 8 vjetë. Për para kemi pas, po me ma pak. Që të ka ta mur menja m'ja nis ti më marrë me bagëti, burr. A e ke pa na herë vetën që kimi hi kësaj Kurrë se kom pa vetë, më pas thonë për para që i ki më marrë, kaq isha kap kaq e keq me ta. Po, a tash i erdh reni, Tash, ma rahat që tu, a? ma rahat shumë, shumë ma rahat. A po na kallzon pse ma rahat, se na kejt pinina që ma mirë e sene, po Pse je ma e qetë, s'ki punë, ki punë veç me gjan që i thujmë na katunart, me njerës nuk ki punë. Edhe kjo veç që ti me ongër Po, në rregull, edhe ja. mi mshu kjo apet s'ti ndodhet. Apet Me bo, s'ti mi ndodhet. mshu në familje dikujna, s'flasin. Më dhe. Hajde e këshyrë mi venin, që sa ke dalë tu që 8 vjet, a? Po që A ti, drejt konalt kjo ardhë? drejt, kum ardhë, se kum ditë bile që e kemi këtë vend, o konë këtë thera, krejt, o konë rrugë pa, kur gjonë s'ka pas hiq. E, mu ka desht me qilë rrugën me bager vetë, tash fal kryetarit, ma ka mundësu edhe asfaltin E tash. falenderojmë E kryetarin. falenderojmë edhe në zonë, është shumë zonë turistike me bjeshtur nuk ka. Tash ja ka nis mas te Tash, edhe plot po me që- dalë na për tokat veta. Që ku ka ardhë këto, e ka pas ble gati fal, tash i ka hy vlera, më njëherë i ka hy vlera. Edhe e ka basha, e ka me maru, edhe po donë me maru një salon, një si hodë. Ja. Se poshtë shtëpijat na poshtë i kemi, po këto bie shumë mbi 700 metra nalësi. Sa tu ka bo fillimi kur investove keta qeveri? Këto ka kushtu shumë, po qeveria më ka ndihmu, Po, Ministria e Bujqësisë. po sa tu ka bo totali kështu me ndihmën e qeverisë me kejt? Po unë faktikisht dy herë ku marr, teknik ku marr, kanë thonë dy herë, që thot jo dikush ke pas lidhje, jo, në, jo. Veç i mush letrat në rregull. Qashtu. Për një dokument të refuzojnë atje. Edhe shumica kur ti mushin dokumentat nuk dinë. Po i kam unë dy jurista, Fëmijë. dy të mirë, një avokat, njëri, fëmija ata mirën me letra, me dokumenta. Ti veç me punë, a? Unë veç E punë. sa tu bo komplet? Po Me këto qelë me kanë rrugë hi me kanë kejt, kanë hi një 100.000, a? Mba, qysh, ma shumë. Ma shumë. Po, ata më kanë ndihmu, 30% janë kontë mia, nëse këto rrashime, këto ata s'kan marrë, po Normal. objekti këto po. Hajde e këshyrmi shakim, që tu dy Që traktora traktora, e kom pas sefte, me qëto e ke nis, me a? qëta kom nis. Ani që kjo Tani apet ma i kjo mirë, ma i është madh. Baciregj. Këta, Pa këto s'ishin që bo këtë këta. punë, po prap punë këtë i kryme këta. Kejt me Ferguson, a? Po, Që sa e ki Fergusonin? Po këta kam që 20 e kusur vjet. Këta masanena, kjo njëti ti, po këta janë tipa të mirë, të fort. Për Që to lavra, kejt mjetë shënë që tu me Jo, ty, kjo a? xhipi është i qati kushërinit, Mercedesi është i djalit, Kjo për mi bojt, a? Po për mi bajt baktit, po. Kjo për mi bajt rrët ballat, pak e vogël, po pi baj. Kam Perfekt. teknik, kam Sa hala të dush. shtëpia, Që kjo bisha? Bisha me gjithë ata djali i den ABS-as që di 30% janë kontë mijat. Sa me kushtu afërsisht kjo traktor? Po, së di vallaj, nuk, Pa ndihmën e qeverisë problem vetë me bleja. S'mon me ble kërkosh. Se s'ja vlen, nuk ja vlen, apet tani do të me met me kësi farë teknika vjetra. Po, kjo është i banë rrët ballat, i banë, Një E narkoj. 4-50.000 që kjo bën, a? blihin, po, me gjithë ato po që të pare. Për ja Janë- motorin, a A, pigron pa, motorin, Po, qysh ja. a pa këto s'bo heq, a? Jo s'ban, se veç i lëshoj lopë përpjetë edhe shkoj me këta një Me motor, a ka ardhë koha me GPS. GPS-at e edhe jam kemi nu. vet. E tash kishin dalë do qabana që ishin, po hala s'kan mrejtë na. Po, a? Që veç pja kufizojshe me unë atje, pja kufizojshe ka me shku terrenin e që ata si të vjen që ajo, më shumë mirë, se s'ka punëtor. S'ka punëtor. Se i kom pas një 7-8 i kom pas. Punojnë mas shumë të më ka nej 3 muj. Mas shumë të 3 muj. Po gati, këto vetë shkujnë për pjetë. Veç mi thamë shko për mrapa. E pse s'po punojnë basi req? S'dojnë, ma mirë shkon përzin beton, e hyp në skele, e bloka, kjo punë e letë, nuk punë e rëndë. Që këtu venin ku e pas ka. Po, rrinë, vinë, që shto, këshit vinë. A po të vinë heq? Vinë, e, që tashti ka nisë me ardhë edhe fëmi pi binë mjeki që për që në shtallë fëmi. Po, a? Fëmija shka kanë probleme pa gjakësia, pa do që si. Për që ato pi binë, aja s'pe dhezmi një. U kry. E dhezmi tani. Hajde t'i këshyrmi që të mjetet, qëto apo në kalzëm për shka jonë pa cilit? O, këta, kjo për me mjell misër. E kom ble të pi vjetër, është po... Punë po krynë. Po krynë punë, se 80 cent njera ka shku një ari. Tash, unë 10 hektar... Me ti mjell dikush, a? Po, tash 10 hektar, bojnë 800, 10 hektar të punon, a? Po, 10 hektar misër i kam... Sa këto po punon kejt? Një 60. Hektar? Për nevoja tua kejt? Po. Po me rëndësi, po. dimrin e siguron? Jashtë, ja, një muaj, pak se hajtë shumë. Po, a, hajde i shohmi. Ti bacireq po mirash për mish, a për... Për mish edhe për qumsht. Të dyja. Tash kem problem për qumsht. Po, a? Se dhe që tash e kanë pagu mirë, 45 cent. Shka ndodhi, bacireqa, shumë po prodhojna? Jo, mërë s'ka shumë, s'ka të shfarë. A s'ka, a s'po shitet, a? S'ka, hin për jashtë. Hin për jashtë. Po. Që të fermën e paske bo loqkë. E, këto, për s'dyti herë, në sistemi me hjek plihin. Për s'dyti herë? E kom bo për s'dyti herë. Po, e kom marrë se e kom pa se në fillim s'kom dit. A, qështu e ki sistemin, a? Nikolis, një javë të deshke vetëm me hjek plehin me gjithë. Se e ki bo qështu? Shka ki bo këtu? Se s'hjeki plehun mo, veç me pullë. Që tu e trus edhe hekët vetë, a? Këtu plehi bje poshtë? Këta ka të levizin, se kjo sistemi lirë. Ka të levizin, kjo plehi bjen poshtë. Edhe ti veç që trus edhe... Kam një pull atje, një ka atje, që i kom bo, mos me trus me hec vetë, po mi hej gishtin, mu nalë vetë. Mu nalë vetë, a? As mos me rujt pullën, a? Jo, po, ki problem në sen, u kryja e punë. Ja, po teknika, pa s'ka, ma ta shti pe lypa dhe që banin me ta bo me AI. Problemi më i madh konë për mi bojt këto balla që i thujnë, po. Ballat e vëgjël. Se s'ki punëtor, e djali marrë këtë dësho ka herë më mënimu, o kësi hovi kimi arë për hatër se s'vi mo, dhe ka 100 herë më në e ditën. E tash kjo është kejt komplet teknika e krymta. Sa copa i ki? Po këtu 11 i kam. 11 qumshtit? Jo të maj. Bikat maj. Po qumshtit i kam 18, po atë do i kam edhe një 3 shtjera që janë të i rujtë. A ma mirë me qumsht a me mish? Po më konë çmimi stabil me qumsht, me mish s'ja vlen. Po. Tash, që qaj veç, a 2 javë. Po. S'u në merë nër 800 euro. Po, a. Dhe më desh me ble, s'u në merë, se unë love marsha, ka dyja bajsha lopë, dy viqa mi rrit. A ke shitit si vjetë? Po. Dhe në sa po më rrinë më rëna vitit me shit? 15, 20. Qa të pare? Po, si vjetë kam me rritë, edhe 11 që ta i kam për shitje, me një ban me hjek verës, po, po përgjithësi janë këtë 400 kila, po përgjithësi janë, qa janë të 500. Ka viti ri, a? Po, Sa i prit, ka viti ri 600-700 që të pare më rrinë? Po, po më rrinë, po. Ka sa për shkoni bek? Nër 500 nësë më nasja. Kila, a? Po. Në më thonë, ka 3.000 euro që aty një bik, Po, më aj ti 800 pe blenë 2 javë. Po, që aty jo punë, se për para konë 350 euro. Edhe me 300 ke marrë. Tash, 550, 600 është 2 ditë. Që aty jo pak. Po me ata që mirën me qumsht, ata kanë llogari mi hjek me njëherë. Po, sa Mas 5 dite, sa i veç qumsht. Veç qumsht. Ban, po. Shumë për viqat me, se blesha për para të smut, të infektum, ka Po, mas të tash i kim përgjithësi viq ato. Pse të me të lovet mija sofas një? Që të është, e ti merr ata, thirr veteriner, thirr ata, a disa sa të del, një herë me tarë 30 herë, ti merr veterineri. Komplet janë racë që i ke shumica tuat, a? Kjo është e lopës teme, kjo qëto të të mëdha, që ta ku marrë që ta shfrej. Sa e more këto? Këta ku marrë 1800 euro ku marrë, po kjo kushton 3500, po e kishë pas mbajt keq. Po, a? Po, e re është. E re. Që po, po doket që se pas ka majt mirë, valla. Po, po shihet. Qëre. Kjo për një dy mujt e ti fryhet, a? Si kjo, shumë. Ti që 30 litra tomël. Ajo, o konë ma zi se kjo. Kjo ku marrë ajo. Ajo tash si del me veç, ajo shkon tek 4000 euro. A pja vlen, a ja vlen më marrë me këtë punë? Jo, çmime që shpi hypin qiell, jo, po... Jo, mesatare, ja vlen, ja vlen se gati ushqimin unë e përgatis vetë. Po. Edhe kam tokën, këtë tokën e fushës edhe i falënderoj shumë bile fshatarët e mi, asnjë nuk më jep, veç thot A di shumë tha njoni, o burr, tha jemi t'jav po sherrin, thash pse? Tha po do po folin qështu po thojnë po fitojmë, po fitojmë, tha kojshia tani po na e rritin çmimin e qirajës. A, qira. Po pa qira, po pa qira, as, për as një tokë s'kam qira. Ti po i ki kojshit e mirë, po kitë si kanë. Po jo, jo, si kam veç kushërinjt me, se që qëtë qëtyne, e kanë do pak, kanë një lopë dy. Qëta i ki të voglit, a? Po, këto si mjeli heq, këto e pinë tomlin kejt. Po, a? Sa litra tomël po mrrin? Po, si, këto mi qitë që qesin kësi, po në sy qes, ose koncentrati sy qes. Të une bollgor, karune, grunin, së dërzoj heq. E që të une s'marr për shtetit a 300-shin. Po. Vitin e parë edhe kum ble pe këtyne fermerve, shka kanë grune, se mjellin grune, edhe tjerë që s'kanë lopë për me dorëzu, po s'ka, 20% për t'i marrë mullini. Po. A unë se qoj asë një gram, po 3%-shin, 300-shin se, 300-shin unë... Se marrë. Po s'ja vlenë, unë, ku e kontrolla, se më vinë kontrolla, atë e ki gjithë këtë grunë këto, thash, kjo bilestan i registrum, hiq, thash atje. O, sa kam unë? Po, unë i kisha 20.000 kila grunë, thash, kjo s'është e registrum. Tani jo dërzoni dokumentat të karar, se ja lëshujnë juva 300-shin, s'pe dua 300-shin. Po ta merr, sa o konë, 17 cent. Kila. Kjo to, thesi. Jo, 17 cent o konë kilogrami. Po. E tani ku po shkon me i bli? 40. Po që kjo? Që kjo që dy ova, Po si ka, bile dy javë taman. Që i që saj të kuqës. Sa litra pi qesin? Kjo shkon te përgjithësi. Po më jam nalë viqav tash, se që ta i kanë 3 muj, muj më jam nalë, mujnë me shku të 15, që po si qes koncentratën, e. Tash 15 një? Po. E kështu në përgjithësi totali? Përgjithësi, tash, do shka i kam barsa këto qesin ma pak, po mesatarja 10, 12, 15 që të sillet. E kështu që thujnë do 35. Ato janë Sa i kiton, që aty ka 100 litër që në Po, ditë të sillet? 100, 120 litra në ditë. Po sa ke të pagu ma mirë, Po ja ka vlej. Po, se 100 litra, 45 45 cent, jo 3 cent i dhonë ke komunja, Po, 50 7 cent, 7 cent ministria. Llogarit e 50 euro dita. Po. Dhe Po ja, puna veç me nxerr, këto me nxerr, ani pse e kiti grunin e misin tonin, po këto me rëndësi me nxerr veten, shumë i mirë është. A? Që sa e ki marrë? E kam që një 4 vjetë. A e kanë gjithë marakli? Gjithë kam pas, për para si i vogël kemi pas. Na për para me që si i kemi punu tokën, më ti. A po del heq me to? Dal, po, A i sert? Ja, e uart, po mi bërtit së të lavët. Mi bërtit se don, a? A i s'pe don kërkoj, vallaj mi bërtit do të sirej. Edhe këta, më njerë, i lum qerja. A çfarë kafshë o kali? S'ka me këta. Këta S'ta prish. Dite, po. Po, edhe me këta do të më sjell, po mërzitet. Mërzitet, që qysh, e vetëm inteligencën, se këta shka mirën me kual, ja janë smut për zemrës. Po, E vetëm inteligencën, tha, ky kërnu, tha në tuf. Po, Tash tha, i mungo, tha tufa, I mungon. tha unë nervoz. U mësu me tufën. Po. Po, dhe. Pa dhe njeri, kur të mësohet me kallabllak Po ti, e vetë. tash vet, shka ban ti vet? Qashtë. Që këta lëshoj vet, po natën rënë jashtë. Po, a? Po. I shpejt? Nuk ka këta ta të garave të shpejt, Normal, po, normal. është... Po, se për plarë, si kom pas sefte, thash mos ma heq këta, se... Sa e more? Dy lopë jam marrë me viqa. Dy lopë me viqa. Po, o, të maja. Shtrejt pas ka po, ardhë. Po. Shtrejt pas ka ardhë, bac Rexhë. Po maraki paguhet. Tash kerre kanë kejt, po. kërkush s'ka, që si kali që saj s'ka kërkush. Ja, s'ka. E unë, kur, kur kanë, s'kanë pas tjertë, unë kom pas. Kerr. Mercedes atëherë. Po. Tash i kthyn kali, Audi. Atëherë s'ka pas gati kërkush atë Prishtinë s'ka pas. Ka, ka po del me to? Bjeshka, bjeshka për vjetë. Hajde shomi pamjen që të pash. Ja, kënena, nëna plehi. Që kënej shprazët, a? A, nëna, që kënena shprazët më ka mush. O mush, po aty kam edhe 10.000 euro kushton për m'ja bo bazë. E kam unë atë gropa, po, po, për me bo mirë. Për me ndreq mirë. Po. Non stop investim, do. Po, dhe, në shtalla që to e ka. Edhe kur s'bohen bëhen shtallë, tulli sa dush teknik me pas. Po tash gjen njerëz nuk ka. Teknik pas ke, boll pas ke. Kam, po, vyn hala. Po, ja, i... Sa do mu rrit njeri. Ja, ja, o krye. Tani veç del një krok javë bëni këshyrë me motor edhe... Po, ja, veç i qasë, sot jenë në shpat, shkoj punoj në fushë. A pjon guc, na i... A, ka agërsina shumë. Agërsina ka, ka ja. Ujqi? Shumë ka, për, për natë vinë që të ujqi, arusha, po i kam, i kam 2-13, kësi qenë, po janë kanë dalë në përhije. Po, që sa që si të shkruan lopë, ta për mas, më njerë shkujnë. Pa qenë s'bën, a? Ja, s'bën, të. To atë hinë mrena. Pamjen e mirë, bac Rexhë. Këto, këto është, këto është. Edhe një kasollë të vogël, pas ke me ndreq dikon. Po. Ku e ki planin? Që aty e ki planin kasollë të vogël, a? Se këto, këto keqër. Me kom po punon, bac Rexhë? Me? Përgjithsi vetë, a? Vetë, vallaj, marrë shtë më ndihmojnë ka pak djeltë kur kanë pauzë, po. A po mund me ja dal vetë? Ja dal. Ja dal, se o puna, o puna, si ti këshoj qërë, e bile baj hegar, pa më të antena, është e jemja krejt. Bash. S'ka veç të mijat janë në bjeshkë. Edhe njoni poshtë ka dele, ka, ka pas naltaj. Po tash ka dalë ma poshtë, ma letë. Ma letë, ma poshtë. Po, o moshi, kum pas edhe, edhe 70 copë. Po dhe i po mi damtojshin të si tri. Ato vetë shkojshin, vetë arshin. Për egërsin se kisha problem, thosha në ti ha ketë uki. Po. Pse jam teren të uki, dune? A një, njeri me ti morë. Sa bashe? Ja, së është. Edhe punëtor me marë. Si ti ma heqizme vetë, së më vinë punëtor me. Që ty, unë unë po du, unë ku menu që i marrë dy punëtorë dhe rri, për që këshyre i menagjaj. A, mirë, pas ke menu. E, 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 fa që shtu ku menu, e pse duhet mi gra vetë se ku menu. A, një ja. ma mirë apet. Po ma mirë, ja ma mirë, po 106 kila i kom pas. Po, a? 106? 6 i kom pas, 106 kila, tash jam 80, 82. Sa vjet i ke bo bac Rexhë? Sa po? 65. Po, a? Pa ta hek kapuqin. I baj 65. 65. I baj, hala, 64 për 65. Vitin e ardhshëm dal penzi. Tip top. Ja, e, për me hek kila në të vinë të une. Po, a? Këta s'ka nevojë me shku me parë terapia. Me shku në Me garancion për dy muj. Në vi. Në vi i qes. E, veç ja kanë forcë me dalë me nga bjeshkës, tani. A, po, kjo bjeshka ma mirë. Tash dalin plot, plot hecin, që këta dalin hecin. Hecin, u mu pesi u ndreq rruga, asa unë i rrashin e mirë. Po, po, po vinë, po vinë, po gjujnë në bërllosh, në fort halas janë rëdësu. Problem. Problem, tash u ndreq rruga, dalin me kerre, gjithë E shprazën, a? Tani gjujnë, gjujnë, gjujnë betorina. Ta është shumë e keqe, hala, na larg jemi. Larg jemi. Po. Bac Rexhë ti, tha që 8 vjetë që mirresh me këtë punë, po ma herët që ke bo, apo na kallëzon? Unë mas shumë të i kum punu me produksion muzikor. Pej 89-ës. Pej 89, ka i hine në produksionit muzikor? E, kum pas një shok, edhe vendas edhe shok. Ai, unë isha student në Mitrovicë. Mitrovicë. Po, në Mitrovicë e kum kry teknologjinë, inxhinier i teknologjisë. Po tash s'o është ushqimore e kone e përgjithshme. E përgjithshme. Edhe si e marrë me atë punë, a? Edhe si jam marrë me atë punë, ai pat nisë me produksion me, me kaseta më marrë. Tani janë nisëm na me qëto artistët. E kohës, e Kosovës, të kohës. Këtu tani i keni pas, ju nga të kojshite. Edhe këto i kem pas kontarët tona, se Suareka, ose Tharanda që në qujtash. Mushtishtin ngatë. Mushtishtin ngatë, edhe A mushtish, mushtishi knojshin, ju i menagjojshi, a? Po, dikush u deshke. Dikush u deshke. U deshke, me, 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 me ngajt ato kanë pas veç programin. Veç me hija, ma aty. E këto me bo sallat e bë, bo, kur s'ka bo, kur s'kanë guzu muzikë, na e kemi fillu. Se ke, ke pushtetit atëherë o konë... A e konë rrezik në herë? Shumë rrezik. Shumë rrezik, po fatmirësisht që ata i hangshin paret në lekë, që mi thonë. Qatë mirë e kam pasë. Qatë mirë, edhe kur, edhe kur t'i ka marrë po, paret, kur mos si të Punën e ka kry. Ja, si të piti. Se, ja, po mos kënë një këngë patriotike, shka ki me kënu? Po, dhe. Që, që të në këtë këngë patriotike kishmi. Jo, po, kaloni pak, ja, kaloni. Në Prishtinë, mojshmi koncert, atëherë konë problem. Një me të lija konë ai televizionit, o konë Musa Tolaj, e mbetën, ka pas studion atje. Po të mytë sërb shkijet, sa konë pikë të kuqaj, redaktori i televizionit, o konë për muzikë që i patën hjekë prej punës. Tani në Shkopin që zajshmi. Në Shkop? Në Shkop, atje, o konë studia, e konë janë konë fenomenal. Shkupin Na e kam pas blloku një herë kasetën e shkurtës. Po. Pasi e përgatitëm krejt deshën me hi për gjysë. Ata, a? Ata, po, televizioni bashkë për gjysë na s'pranum të krata në kemi shku. Në Zagreb i prodhojshmi kasetat. Zagreb. Dhe në so kaseta prodhojshi? Po, na kemi, na që kishmi 10 programe tash, 10 programe tash, tash. Edhe unë ja kom mësu, në midis Serbisë ja kom mësu kongën Thrasmi Kosovë Republikë, në studio. O konë në Aleksandrovac. Ja se Po programi, programi u shitshin shumë kaseta, tani ishin zor për para ata. Ku shkojshën me 6 programe, kasetën e Dragonës ja kom hjek prej prodhimit. Po, pi prodhimit, Prej prodhimit ja kom hjek, thash, unë e veç që tash i du, kejt dalshin në rend, të, të të prit, pse, shkojshe i marshin 100.000 mark. Dhe një si pagesa keni bo. Po, ma qysh. Po, u deshke, u shitshin, të u liru pak në Maqedoni, atje, atje, su, na ishin në rend për një kasetë, sukur për bukë. Maqedoni. Po, unë në Zagreb me, me, me shliper, me kaseta, ata pretshin, fleshin kerr në Prizren, qaj që i merri pari. Dhe 9.000 marka ka pas fitim një trafik Me kaseta. me kaseta në Tetovë. Veç një, tra, një, një trafik i E, vogël. ata jenë konë dom. Tani e kam pas ma let me, Po. me nguese. Po, tani, tani, u morë frym pak Po. atje, dhe ata s'kan guzu me, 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 me ngushe, pa çfarë. Edhe janë Me tani. kon ki, ki kalu ma s'miri pi këngëtarëve të si. me krejt. Unë me krejt kum kalu. Kon e ki pos ma për qefi, dhe i dikon Për e qefi. ta do zemra Jo, pak na ma këta- shumë. Këto, këto e kemi pas, ka herë, ka herë, ka herë dashëm edhe në humbje, po Tash jam E, të me Rëmzia, thonë, a ka pas këmë dalë me knua? Na, për shem, një herë dy koncerte, majtë s'na mush, s'na mush salla, dhe Rëmzia. Kysko. Na, ku ndish me mush sallën, emnat. Po atëherë s'guxojshin fort, se ata publiku, po, po, s'guxojshin. E konë mirë, mirë, e konë atëherë mirë, po deshke me rreziku shumë. Dhe i kur je marrë me këtë punë? Po, dej, dej, pa, kur nisën me dalë to CD-at, e to, Po. po, se e kum pas edhe pikën në Zvicër të shitjeve. Tani ndroj sistemi. Prind, prindin ku pas në Zvicër, ai u morë. Hala, bile ekziston licenca në fabrikë atje, se pa atje, pa në shkrim të këngëtarit, autorit, e që kanë shku këto, Qashtu. s'kan guzu me t'i prodhu. Me, po. Hala, vetëm ja firma ime në Zvicër, o konë që ka pas drejt me prodhu kaseta atje, se veç masterën i qësha, atje e prodhojsha. Tani Gjermaninë e, for, e kum furnizu me, me Zvicër, me këtë. Tani nësë ndo, u banë ndo, bëshin falsifikime fort. Do, Jene bile, në CD-ja, dalin jene në me emra, DVD-ja. dalin me emra, sa janë këgje të maj, e këgje patriota shiten, a unë i njoh fort mirë. Na, na nuk i prodhojshmi kasetat në Kosovë, se u konë fabrika kur hinën masat e dhunshme, i qeshmi në Zagreb, e këta patriotat, këta i prodhojshin këtu, në timin të Prishtinës, në djathtë, që shkon për Gjilan, u konë që aty fabrika kaseta. S'ma lejeshin, na ta prodhojmë, s'pe prodhon ju, Edhe pik. edhe pik, në Zagreb i qeshmi. Tash e ke ndru profesionin kejta. Tash, po, tash. Me cilin më rahat? Ma këto. Këto ma rahat, aty ma shumë këto, stres, Ma, çfarë stresi, sa u mushke 4.000 vetë salla aty, 100 policë ketë me pancira. Ku e ka kënu Rëmzia, Thrasmi, Kosovë, A kishe Republikë. stres? Stres, jo, po, Pa tuti i ri. pa to të heko. E, që aty është. A, pa shatrit. Që të tash ti më më thonë për fillimit, a, heq, kisha një Pa kohë. shatrit, a. Po heq besnishmi. A e po, bëjshe me më që i kësha më në me ndodha. Po heq, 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 heq. I martum si e konë? Jo, po, Po, i martum. po, po, jam martu herët. Ku je konë mas rreziki, Basireq? A i konë që ju konë puna ngusht? Në luftë. Në Po luftë. me qëtë punën e muzikës. A, më muzikën jam, jam konë, kur, kur deshim i marrë kontart, më mirë re, që aty o konë problemi. Tani unë e hisha. Remzin thash, o mos e këno, thash se kanë me na ndarë sa pa dalë që ajo trasmi Kosovë Republikë, tha, o me ditë që timi, o thash po më imësh se unë, thash dalë, kur ngajtën, o konë shema i Prishtinës me zmadhos. E, për zonën ata kapën kabllën, Ilir Shaqiri o konë të knu, kur ngajtën kabllën, edhe Iliri së të të keq, heq, heq, heq. Ma heq, pas para si dhonë keq. E, Vakti a ka është më të Si ma letë, si qumila, këta, me këta gjithi kum posta. Treshën, a? Po, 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 kur heq çmimet i din, edhe mos ki gale, po mos ke salla. A jenë konë shtrejt? Qysh ja. A dhe në atë vakt shtrejt, a? Në atë vakt, ta, sidomos ta tre janë konë. Shumë be pare me po, bo këta burë. Po. A? Sa e kam pas çmimin? 1000. 1000 natën. Një koncert. Të treta... Ja, një mërë. 1000 Cima, 1000 Leci, 1000 po, Qumili, ata bajshin zbritje Cima Leci, se shkojshin si gjithë që ndata. Po, a Qumili... Qumili, e ditë ke çmimin. Po, s'ke pas pare, mos e paguj. Në ato s'ban. Po, a? Ke dalë humbje, asë një ose du, edhe shpesh s'ka marrë. Po. Ja, e di unë, e di sallën, s'ke, s'ke, s'ka me ty kur gjo. S'ki nevojë asë një cent, shpesh, pa lek. Pagesat mëdha janë atë vakt, a? Po. Po, rrezikojshin edhe ata. Po, normal. Ata e pushteti që aty i ke pas ti plot civil. Një herë ne kanë ndërpre koncertin. Krejt Kosovën e kanë nalë. E banën për ditë kushtetutës. Koncertin. Për Prizren, u mosh salla, si ka nis veç brëm e shkëmën rrymën. Tani pja baj atina, i morë vesh, rryma mos më nalë. U më shtini më e naj sërbë, konë tha çfarë dite më keni, u deshke mu paraqit si tosh, si, si, shka di ma në çfarë dite, koncert kam une. Ja tha kishin një ditë, jo, tha, e ka nalë ta krejt Prizrenin. Tani ajtë mos me dyshu që na po dim diçka, në krejt Kosovën, plum, e nalën. E nalën gjysore. Tani kemi mbajt koncertin me dyert hapta. Mas një javë. Farë kohë, pa si. Unë veç film apo më dokën. E po, tash, unë të memi ku i kallzoj këto çfarë filmi ke po, a, po, po, po. A po mo në kontakt me këta mo? Jo, jo, veç në Facebook në përshëndetje, në. Ma rahat je, po kallzoj. Po, ma rahat. Faleminderit shumë. S'ka gjo, e kalum, ktheve pak histori për mrapa. Vje mirë, shëshër, e ki programin e mirë, a mirë me pa atjerë, se gjithë ky fshat 600, përmi 600 shpi janë, tash, krejt, krejt, krejt s'dalin 3-4 copë lopë. A këtu... Ka, ai 40 veç të te? Po, një mahallë këtu përpara i ka pas 40, 50. Këtu s'ka pas, s'ka pas shka me hangër përpara lopë, qaq bollisa ka pas. Tash, tash dej te antena e jotja. Tash krejt e jemi ashtu. Edhe fusha gati krejt e jemi. Ani, ty mirë po të bjen. Po, po mirë. Unë bile po tham, bëmë kaj, kaj gajbe birra aty në soka, në sen që pja pastrej. Allah po. Se një, dy herë mes me, mes me kosit, mes me me bajt darë mushët këtë therë. Këtë therë. E shumë shkajnë këta, se fshati jonë ka gurbetçi shumë. Ka i keni më shumë, Zvicër? Zvicër, Gjermani, po. Italia, po. Ka, krejt, krejt, krejt fshati. Ti s'dole, a? O zbraz, o zbraz, unë e ja, më zë, unë e për vllaznini kam Zvicër. Dy, i kam atje. Po jemi ata të vetë. A po të marrin lakmi? Jo, më çfarë. Jo, a s'e lëshojnë Zvicrën, a? S'e lëshojnë Zvicrën, ma, janë mësu atje, fëmija, hajde pa më. Janë kanë të targat. Do të ngeni që të jenë. Kufit Gjermanisë janë, ja, jam konë, në A, ty këta ku kanë, në kufit Gjermanisë, harë që janë anej për blejka, po, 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 e kanë tash, jo, tash ma shtrejt, tash ma shtrejt, s'po dalin. Po, a tash po rrinë Tash janë nivelizu. Na pa të që falënderojmë shumë. Faleminderit edhe për juve. Zoti Nuk kom pas qef me dalë në për TV, në për këto, po... Po shumë dhe të kom përcjell, i ka emisionet mira. Kjo, bile, bile, e kom pas një kanal me satelit në Turki, ai on një kanal vetëm për bujqësi. E qasi kanali do të me pas vetëm për bujqësi, se pa bujqësi asnjë shtet nuk mund mu zhvillu. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për teje që ke marrë muni, ke shku.